Fart posh uli lam ka kna bo, lam! Po, ha? Ai qof minja? Po, jem qof. A kam pica i? Po. Shë qërë? Ha, pena janë, dhe. O, shë fara më nga që të ma qajnë. Ha, ha, i! Unë tu. Nga zika, bre, më zika. Shka bot jo? Ba, më qo, ha? A hanën ton? Po. Kam pi ton? Ton, kërë. Jera, sa na i keni bo? Po, po, krej. Shë qërë? A ka thirë kush? Jo. Shumë ke hikë për këtë Kosovë. Jo hikë, po vujtë për këtë vendë kam. A pishe këtë mole? Mm-hmm. Peja ti mole, për shatja i bishti kam. Dhe këtë në nëncep këtë temë tështë, me durët mija kom bo. Për shatë kom bo, me hongër ti me ato dy kutra tjera. Ku jene me ato dyja? Në kurs të anglishtës kanë shku. Shka e të bote në kurs të anglishtës? Të mësu gjonë Shqipe. Ha, ha, no, Shqip të mësojnë. Të mësojnë Shqip. Të mësojnë të ha, drejtë të hanë, ha. E, so e këtër tokë i ki? 74 i kim. Cepëm, cepë temë tështë. Pa ma në të rohen, baba. Këtë vetë këmë bo. Qysh kime nda tokën? Ku qysh e ishë këtë tonë tështë? Na keme hongën, keme këtë tonë më rënsh tonë, krejtë. Se këmë bonu për këtë venë, oj qik. E di, këtë shumë. Shkëm hekë, pej mas luftës. Dhe i tashti shkatru jem. Shkatru bre jem. E në lufta e ka një fort. O pasha të modhin zëtë. Ta thef qafen, gëtë që po thëmë. Qas i fort që më konë luft. Theshin shkijet, po fluturojnë filonin duket. Se amin s'ma dishin. Po. 13 per herë këmë ra. Rap. 4 kënë. Po. Qështë me nëve ti? Nuk bëhet këtë vend pa luftu. E pse nuk të përmenin kështu që e konë ka që i fortis? Vetë s'kum dorë, se më vjen kesh me dalë tash më ekspozu, ja, ne, ja, ne, krejt qëta, e ki po më politikë që janë qëta. Krejt shokët mi janë. Po, a? Moti më një që i kasë, me ta e më rritë, me ta për e më rritë. Shko me ta në konë, në zosha femna, onë e tasë në shimë në zosha femna. Oj, zoti shpis! Oj, zoti shpis! Ua, byrum, byrum, hajte, hajte! Oj, zoti, shpis! Ua, hajte dhe! A don musafir! Ua, hajte, hajte! A kona i byrum, a najsena! Ua, po, bre, hajte! E mërë ti njeri gjithë këm doshtë në vetë, a ke pos në jarë në i femën, a soj ke pos, a? E, maj feznike, jo, a ke pos, edhe so ke pos. Po nuk ka pos femën këtë vend që nuk usil ka baba. Ka cili babë, ka baba jëta? Jo, ka baba jëtë, ka baba, ka që këj baba ishtu. Lëmër këm posë vemna, lëmë këm posë vemna. Po, a? Baj, që ka jam një këj që ka posën vemna këtë jali? Kazanova? Pa që pa, kush hamomi është taj Kazanova? Rustemi Shabanve, tri herë ma shumë se Rustemi këm posë vemna. Sa ka posë Rustemi Shabanve na i femur? Po që është nuk ka posë, o, maj gru, o, ma ti ruhet burrit. Pa dhone, o njeri. Opa! Opa! Ba, më shpëtit kush ka orë? Kush orë? Orë Hashimi! Hashimi? Cili Hashim? Qaj që dhe në televizor. Qu, qu! Hajde, hajde, thuj, hajde, hirë me në! Qu, qu, qu! Kush ka me... Qu Hashimi orë! A do të musafir? Hajde Hashim! Sjeni. A mund dole? A mund dole? Valoni. Ska lut? Mirë, falem. Aje, mirë, hajde, mirë, se të karru zoti. Mirë, se në pruni Bruxelles, edhe në pruni Tori. Nalesta. Pashe ma mujte,
Erdhëm. A jeni mirë? Mirë faleminderit. A jeni tonë? Mirë gjithë. A ti thjetë ja? Mirë gjithë janë. T'fale aki përshëndetje. Prej ma t'madhe dhejt e ma t'voglit. Edhe ati fjetë ja ju ka po t'fale, pa janë është të vetë. Mirë dita, si jemi për zhët, minister. A jeni mirë? Respekt për zhët. Krejt mirë, ati fjetë ja si është? Mirë, mirë gjithë jam të vetë, aja po... Mirë është. Jakupi qështë është? Jakupi. Tung ta djem të farmiri e këta që shumë. Këtë gjithë përgjësi, keni përshëndetje më të sinqerta nga gjithë institucionit e Republikës e Kosovës dhe nga qeveria ime. Ju? Vlau, i vogli. Jenë mirë. Ose që... Fihit. I gjymert, koka. Socia e treta, këj ministrë. Jenë mirë, mirë. E treta. Të dytë parat i njo, po kjo me të vërtet, po më vjen befasi pak, se jeni. Jeni mirë. Jo, jeni mirë? Po, mirë, këj ministrë. Mirë jem. Ton jem numër. O, po keni gjallni. Lohaj, kriminist, se fukar Allah i deqa ty. A po keni vesh. Heq, vesh. Minoj. Pasha zote, kriminist, se të isha me si në trup s'kim. Fukar Allah i. Mm-hmm. Unë e kja, desh po flenë, bre. Desh po flenë. Ska! Ton desh po flasë. Ska! Po flenë, mirë, mirë. Vala, zote, minister, kam shumë ambicje për këngëtarë, onë. Se di, so kisha mujtë. Ani, a ke provu kën vetën? E provu, përveç këtina. Po, me... Mirin tem kënoj gjithë natën i kënoj, kisha dosht. Mirë shumë. I shkon zoni, i shkon zoni. Apo doni jo, apo kini... Kini se tana, mirë është. Ajde përgatit, hish për këtë dime, na. Mirë është, ku ti një mirë, na i e mirë këtë ministrë, më stanin. Që ministrë qojnë se s'kemi voloj... Faleminderit. As uj s'kemi lo këtë ministrë, besom që tri o los jim. Sen boskim, që të jo losim. Nuk keni nevoj ma në kuhtit, sepse unë jam i hapër për të gjithë qytetarët e Republikës e Kosovës, për ty, për këto, për vlamë dhe për të gjithë qytetarët e Republikës e Kosovës. Yeah. Unë jo mardhur sot këto që ti ndi halët e ju, ja. Aha. Sepse ju e dini se nga kjo vend ka që i bukur, te i madhështor, ju ka të premtuar për të gjitha premtime që i kam thonë nga kjo vend. Ju kam premtuar që do të ketë rrym 24 orë, do të ketë rrym 24 me 0. Ha? Tute si... Ko! Opozita. Keko në nëmës. Këj ministë në mytë i kja rrymë. Një masinë tjesa që të jasë më në lanë. I ka me masinë në gjystë. Kua bre... Këj ministër, benzini. Ushtë të kollim se në kolhosha. Kalle. Kush le që sa ki anë të përti ku? Lebre sërëve të hashimit. Kush e kush? Le. O, shajnë e kësherë vlosë, të kine dhe dhezë. Qa ka marë këj këzumë? Ky prom ka bon? Ka bon, pas të mërkure kom prom. Shko ku? Në mërkure. Ama, 3 mleqin. Pja 3 mleqin kush? Qe? Sursi. Së dhe dhe. Kandil je pas kam shu. Kandil garifi kush? A, t'jall qoj benzinin. Nare. Se kush? Këta të fort janë bo. Ja, kumpje kam unu pak. Hajde kush ojri doft. Hajde kush nësë janë, ja. Bravo! Në agregatin e qënën kërë, hopni! Të nderuar, qytetarët e Republikës e Kosovës. Qeveria ime dhe une personalisht si kryeminist e Republikës e Kosovës kam potencuar dhe prap potencoj se do të kemi rrymë 24 orë me 0. Andaj edhe herë, ju premtoj, ju garantoj dhe ju siguroj se do të arritim edhe numrin e agregatave për 30%. Sepse kjo zotimim, qëllimim, vizionim, respekt. O kryeministër! Kryeministër! Por edhe pak se më kamet maqina në gjyst! Ku, shka ja? Na ka kënaqë, ministri. Heke Marakun, me qeverin e Kosovë.